Drejtoria e Turizmit në Bashkinë Shkodër ka nisur të marrë masa për një sezon turistik të suksesshëm. Një gjë e tillë bëhet ditën nga drejtori i kësaj drejtorie, Gentian Mema. Për televizion Rezafa, Mema shton se po punohet në drejtim të promocionit të territorit. Kanë filluar që të shtohen flukset në qytetin e Shkodrës. Ne kemi filluar të marrim masat paraprake që i paraprin sezonit turistik. Po punojmë në drejtim sidomos të promocionit të territorit. Ne kemi qenë tashmë shpejt, kemi marrë pjesë në dy panajirë ndërkombëtare, në panajirën e Budvës dhe në panajirën e Tiranës, që do t'i konsiderosha pjesëmarrë të suksesshme për nga interesimi dhe nga numri vizitorëve që pati stenda e Bashkisë Shkodër. Po punojmë gjithashtu edhe për sa i përket shërbimit ndaj vizitorit, kemi botuar një seri materialesh informative që do t'ju shërbejnë vizitorëve të territorit tonë për t'u orientuar në territor, harta apo guida. Ndërkohë Ben Medije se do të nisë pastrimi për plazhin e Velipojës, ndërkohë që ka nisur hapja rrugës së Thethit. Këtë ditë do të fillojmë të pastrojmë edhe plazhin, të rregullohet ndriçimi, vizimi i rrugëve, pastrimi edhe për sa i përket territoreve të brendshme, rrugëve të brendshme të plazhit të Velipojës. Gjithashtu, sapo më njoftuan që ka filluar edhe procesi i hapjes së rrugës për në Theth, në zonën e Qafthorës, pasi ka pasur depozitime të rreshjeve të borës. Këto janë përpjekjet e fundit që po bëjmë ne për hapjen e sezonit turistik. Nga ana tjetër, Mema tregon se me datën 1 maj parashikohet hapja sezonit turistik në plazhin e Velipojës, ndërsa me 27 maj të sezonit turistik në Theth.